pyetja që unë do doja t'ju bëja, e sigurisht përfaqësoj dhe publikun këtu, është se sa do ta paguajmë energjinë elektrike pikrisht në këtë amulli ngjarjesh edhe paqartësisht. Atëherë, për sa i përket pikërisht ndryshimeve mbi çmimin e energjisë të parashikuara, diçka e tillë do vendoset në mënyrë definitive nga ajo që do jetë rezultati që do dalë nga studimi që po bëhet nga një grup ndërministror, ministror në fakt, i Ministrisë së Energjisë, pikërisht për të përcaktuar se kush mund të jetë niveli pas së cilit çmimi i energjisë do duhet të paguhet me një çmim që reflekton më shumë atë që është çmimi i tregut. Dhe në këtë kuadër pra së pari bëhet fjalë për të vendosur pikërisht kush është niveli, i cili parashikohet të jetë 700 kWh, i konsideruar, si thua, të paktën nga ministria si një nivel që përbën një konsum i cili normalisht përkon me familjet pra të cilat kanë një konsum të madh të energjisë. Në fakt më herët ne kishim një koncept tjetër ose si thua më herët ky koncept u prezantua në një sfumatur tjetër lidhur pikërisht me një pagesë të plot pas subvencionet atyre që janë familjet e pasura. Por pikërisht pra diçka e tillë u ratifikua për një herë si thua në një dalje pak të mëtejshme të vetë ministres së energjisë, e cila pikërisht qartësove pikërisht të dimension, i cili pra parashikon që kjo fash ose kjo kategori të jetë 700 kWh. Natyrisht, përsa i përket pasaj pjesës të çmimit, diçka e tillë varet në varësi të çmimit të tregut ndërkombëtar. Natyrisht, ne nuk kemi pjesë të bursave, por afektohemi sepse e blejmë nëpërmjet ndërmjetësve, madje e blejmë dhe më shtrejt për hir të këtij fakti dhe pikërisht pra vërtet muajt e fundit, prillin, ne kemi parë një trend ulës në disa fasha orare të çmimit të energjisë ose edhe disa ditë në fakt, po mos harojmë për shembull që ditë çmimi i energjisë besoj u kthye përsëri në trendet e mëhershme, çmimi mesatar ishte 245 euro për kilovator, por pati momente piku që i kalovi dhe të 300 euro për kilovator, kështu që në këtë pikpamje ne po t'i referohemi më tej asaj që ka qenë çmimi 3 muajve të fundit dhe që është reflektuar tek ai që është mekanizmi furnizimit të mundësisë së fundit për ato konsumatorë që kanë dalë në treg, ato në fakt për 3 muajt nga janari deri në mars kanë paguar 32 dhe 33 euro për kilovator. Pra, për të përmbledhur përgjigjen e pyetjes tuaj, pas 700 kilovatorve, e të cilët do pritet të vazhdojnë të paguhen me 9.5 lek për kilovator pa të vësh gjithsesi, pra dhe për këtë të jemi pak më të qartë, sepse shpesh herë anashkalohet ky fakt, për mbi faturën që do të jetë mbi 80.000 lek, pra llogaritet mesatarisht, për çdo kilovat 100 kilovator po marrim, do të paguhet pra rreth një rreth 3.000 lek të reja ose 30.000 lek të vjetra, pra po të referohemi çmimit rreth 32-33.